Alle hat sie prat edhe një pyetje që ka të bëjë me besime supersticioze, alle hat sie të fshihet në dark, domethënë, shtëpia pra me fshehës në besime supersticioze, kjo është problematike, sjell testik etj etj, por se në Islam si një fe e higjienës dhe pastërtisë, absolutisht pastrimi do të jetë gjithmonë sa herë është e mundur me fshehës apo pa fshehës, nuk ka lidhje, kështu që nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht, Zoti ju nderoft.